Pas zhvillimeve të dieshme, kur futbolistët e Shkëndijës u sulmuan nga tifozët e Shkupit, klubi Tetovar ka dalur me një komunikat, ku në mes tjera shtuhet se qëndrimi i sponsorit të Shkëndijës është decit dhe i palëkundur në këtë drejtim. Në asnjë mënyrë nuk financojmë diçka që prodhon dhunë. Pas gjithasaj që ndodhi në Çajir, në ndeshjen e ndërprerë të çerik finales e Kupës së Maqedonisë ndërmjet Shkupit dhe Shkëndijës, ne si klub kësaj herë nuk dalim me komunikat për të dënuar sulmin ndaj futbollistëve tanë në teren, gjuajtjet me flakadane, gjësende të forta nga tribuna, sharje dhe ofendimet, apo edhe sulmet nga individ të caktuar drejt autobusit e ekipit tonë në largim nga qyteti Shkupit. KF Shkëndija si klub bën thirrje për të ndaluar urgjentisht këtë urrëtie fanatizëm të skajshëm ndërmjet dy tifozërive, që tashmë nuk dëmtojnë vetëm klubet tona, por tashmë edhe qytetarë të pafajshëm që mbase edhe nuk kanë asnjë lidhje me futbollin. Nuk është roli i KF Shkëndijës të përcaktojë se kush e nisi, kush e vazhdoi, cili ka më shumë e kush më pak faj. Shkëndija thot shkurt dhe qart, stop urrëties dhe skenave të pahishme në ndeshjet tona, thuhet në komunikatën e lëshuar nga Shkëndija. Më tej nga klubi Tetovar thonë nuk pretendoi në asnjë moment bashkimin e dy tifozërive apo eliminimin e rivalitetit të garës sportive në teren dhe asaj për krijimin e atmosferës sa më të mirë në tribunë. Përkundrazi, vlerësojmë se rivaliteti i bën mirë garës, por asesitë të i kalohen kufitës së lejuarës. Dihen kushtet për zhvillimin e një ndeshje, është qartë se çka kanë të drejtë tifozët dhe çka jo. Fundja, futbolli luhet për spektatorët, por kur këta të fundit ndikojnë drejt për drejt për ndërprerjen e një ndeshje, atëherë është qartë se është kaluar vje e kuqe e veprimit të tyre. Prandaj gjithnjë e më shumë po pengohet udhëtimi i tifozëve mysafir. Nuk i lejon policia, nuk i pranon ekipi vendasi tashmë vim në situatë dhe klubi vet apsoi rënd sjelljen atyre që thonë se më së shumti e duan klubin. Kjo s'është dashuri, sepse nuk ekziston rivalitet që arsyeton te kalimin e kufirit të rregullave për krijimin e kushteve për zhvillimin e një ndeshje futbolli. Me këtë rast klubi futbollistik Shkëndija bën thirrje publike te të gjitha palët e përfshira që të reflektojnë thellë sinqerisht dhe që në këtë moment të ndalojnë këtë urrëtie që po na turpron pa përjashtim të gjithëve para syve të tjerëve.